Gjykata e Shkodrës ka vendosur masën e sigurisë arrest shtëpie për dy pedagogët, Rokin Dabërdaku dhe Simon Lufi, të akuzuar për korrupsion pasiv, ndërsa ka qenë më e ashpër ndaj dy personave të akuzuar si sekser, duke I lënë ata në burg, bëhet fjalë për vepi balën dhe ndos dedën. Në fund të seancave disa orëshe, Gjykata e Shkodrës përcaktoi detyrim paraqitje për studentët Brunilda dhe Vebi Alushi, Renato Trushi dhe Arsen Lekaj. Seanca për masën e sigurisë për pedagogun Simon Lufi u dha në mungesë në praninë e vetëm avokatit mbrojtës, pasi prej dy ditësh ai ndodhet I shtruar në repartin e kardiologjisë në Spitalin e Shkodrës pas shfaqjes së problemeve shëndetësore. Të gjithë të pandehurit u arrestuan pas akuzave nga prokuroria për një skem korrupsioni në degën e historisë në Universitetin e Shkodrës Luigj Gurakuqi. Sa kaq, mjekët e spitalit të Shkodrës protestuan këtë të njëjtë kundër arrestimit të shefit të repartit të kardiologjisë Edis Malaj një ditë më parë, me arsyetimin se e kishte hapur kartel mjekësore pa motiv, pedagogut Simon Lufi. Është absurde që një profesionist I nershëm trajtohet si një individ me rrezikshmëri të lartë shoqërore, si një interpretim kjo I tej skajshëm I nenit 27 kushtetutës. I bën thirrje prokurorisë rrethit Shkodër që tërheq masën ekstreme të sigurisë dhe lejoj mjekun të rikthehet pranë shërbimit ndaj pacientëve në spitalin rajonal Shkodër. Në të kundërt të kësaj, protesta jonë do të përshkallëzohet.